Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 9 gradë Celsius. Era do të flojë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovicë 5-9 gradë Celsius, Podujevë 3-9 gradë Celsius, Skënderaj 3-8 gradë Celsius, Pejë 5-7 gradë Celsius, Prishtinë 4-9 gradë Celsius, Gjakovë 5-9 gradë Celsius, Malishevë 5-9 gradë Celsius, Gjilanë 4-9 gradë Celsius, Ferizaj 4-9 gradë Celsius, Kaçanik 4-8 gradë Celsius, Prizren 3-7 gradë Celsius.